studio në fakt, teksa kemi parë këta e dini se e cila në rasjel momente goxha interesante. Në këtë transmetim, sigurisht do të bëmi gati për të kaluar të genta e cila është gati tashmë dhe do të nëse lidhje në sajtë drejt për drejt në zërin e specialistes. Për shëndetje genta! Sot do të flasim për një shëndet më të mirë dhe do të këshillojmë, apo jo? Pa diskutim, ndaj dhe do të bëja unë thirrje që të na ndjekin, të na dëgjojnë, sepse do të flasim për sëmundjet mushkurive dhe në fakt, si pas raporteve të fundit, ka patur një shtim të rasteve, por për më tepër do të na flasi më me shumë detaje zonja Entela Nako, e cila është drejtoresh pranë dispanqerisë dhe në të njëjtën kohë mjeke pneumologe. Po ta lëndin me një Genta. Të falenderoj Stella, mirë dëgjofshim. Entela, faleminderit që jeni në One Morning, mirëmëngjes. Mirëmëngjes dhe faleminderit juve. Është kënaqësi pa diskutim, por mbi të gjitha të flasësh për shëndetin. Duhet të bërë në fakt një lloj sensibilizimi dhe marr parasysh këtu, siç kemi biseduar edhe paraprakisht, rastet e shtimit të sëmundjeve të mushkurive. Po, është e vërtet që në këto vitet e fundit po shikohet një tendencë për sa i përket shtimit të sëmurëve me probleme të mushkurive dhe për këtë unë mendoj që të paktën sa do pak të sensibilizojmë opinionin për këtë problem. Arsye kryesore është vetë ndotja e mjedisit, ndotja ajri që ne thithim, që ndikohet shumë nga gazrat e makinave, cilat janë vërtet problematike, plus që dhe gjelbrimi tek ne lë një qik për të dëshiruar. Gjithashtu ndikojnë edhe pirja e duhanit, e cilët po shikohet një tendencë vitet e fundit, sidomos nga të rinjt, të cilët e pinë e nisin ndoshta edhe për hobi, por pa ditur rreziqet që vijnë nga pirja e nga duhan pirja. Prandaj me këtë rast gjej domethënë hapësirën eksakt që t'ju bëj thirrje këtyre të rinjve mos e përdorni duhanin, sepse është vërtet vetvrasës. Çfarë ndodh realisht Entela? Një konsumues duhani që mund të jetë në fazat e para të konsumimit të tij, apo mund të kenë kaluar vite të tëra, ne dimë që ka njerëz që e pinë prej një jete. Çfarë ndodh me mushkurin ton? Këto njerëz të cilët e pinë duhanin prej vitesh, normal që ndodhin dëmtime. Ndodhin dëmtime të bronkeve, të cilat me kalimin e viteve bëhen dëmtime të pakthyeshme. Megjithatë, tek këta pacient ndikon dhe vetë genetika e çdo organizmi, sepse çdo organizëm ka genetikën e vet. Ka persona të cilët mund ta pinë prej vitesh dhe thua unë nuk kam asnjë problem me mushkërit. Por pjesa dërmuese kanë probleme, sepse ndodh një ngushtim i bronkeve, një dëmtim i hapësirave alveolare të mushkërive, e cila vit pas viti ndikon për dhënë probleme shëndetësore në lidhje me mushkërit. Dhe pastaj fillojnë këto problemet e marjes frymës, fillon një koll e cila vjen duke u shtuar vit pas viti, janë pacientë të cilët janë shumë të riskuar si ndaj griprave dhe ky kontingent pacientësh duke e marrë këtë virus të gripit gjithmonë shoqërohet me komplikacione të gripeve, me bën një bronkit, bronkit akut, pastaj kalojnë bronkite kronike, bronkopneumonira, ndërkohë që një person i cili ka mushkëri të shëndetshme nuk i bën këto komplikacione, e kalon virozën thjesht si një viroz prej 2-3 ditësh. Nëse një pacient me këto me mushkëri, domethënë që ka probleme, normal që bën komplikacione. Pa diskutim. Entela, ju keni dhënë këshillat her pas hershme në fakt dhe një ndër to është kontakti me natyrën e pastër, pra të ecurit në natyrë të pastër, një lloj dhe diete e ekuilibruar, ndoshta si në ushqime, po ashtu edhe në aktivitetin tonë ditor. Diçka më shumë? Po, është e vërtet. Unë jam gjithmonë partizane, le të themi në thonjza, e lëvizjes, e aktivitetit fizik. Vrapin, xhirot e mëngjesit, dhe me të shfrytëzohen sa më shumë hapësirat e gjelbërta. Jo, biles, jam më shumë, më mirë një vrap në natyrë, se sa një mbyllje një orë në bicikletë në palestër. Marë të parasysh dhe ajrin, apo jo? Ajrin e pastër, gjelbrimin, plus që kjo është edhe antistres, sepse dhe stresi normal është një pjesë e këti organizmit tonë në favor të sëmundjeve. Pa tjetër, negativisht.
plus ushqimit merret një ushqim I shëndetshëm. Duhet të ndalemi pak këtu, është shumë e rëndësishme. Shpesh herë abuzojmë ndoshta me ushqimin si në marrjen e masë të vogël për shkak të ndoshta të dietave apo të kujdesit për peshën, po ashtu edhe në abuzimin duke ngrënë shumë pra. Janë të dyja të dëmshme. Çfarë duhet të konsumojmë dhe si duhet ta konsumojmë ushqimin për të qenë kështu me një mushkëri të shëndetshme? Apo shumë e drejtë Genta. Jam shumë dakord me ju në këtë pikë, se vërtet ushqimi duhet marrë, do me thënë, në sasinë e duhur, as më shumë, as më pak. As gjë e marrë në masë nuk është e dëmshme. Organizmi ka nevojë të marrë nga të gjitha. Kur nuk duhet thënë që duhet bërë ato dietat strikte për të rënë në peshë? Absolutisht. Po të merret çdo ushqim në masën e duhur. Në sasinë e duhur, asnjëherë nuk është I dëmshëm për organizmin. Ne duhet marrim sa më shumë frutat, zarzavatet, produktet e bulmetit, qumshin, kosin, produktet e mishit, më tepër të prirur tek mishi I bardhë tek peshku, jo tek mishrat e kuq, sepse këto janë më të dëmshëm për organizmin, dhe duhet marr të minimumi 4 vafte në ditë, dhe të cilat të ngrënë në masën e duhur. Mëngjesi duhet jetë një mëngjes I mirë, dreka dhe darka një mbasdite dhe darka pastaj mund tjetë diçka e letë. Diçka e letë. Duke qënë kështu pa diskutim dhe rëndesa që kryon organizmi tonë një darkë rëndë, por... Absolutisht, sepse dhe mushkria punon më tepër dhe nuk e përbalon atë mbi marje, sepse dhe ku do të atretë, në darkë për shumë, kur ti e ishtrirë, kuptohet që edhe metabolizmi është më I ullur. Dhe lodhja e ditës shkakton atë që ka ne kemi shumë më pak të prirur për të bërë aktivitet fizik? Absolutisht që po, absolutisht që po. Entela, funksioni mushkëris në organizmin tonë? Po, mushkëria është nga organet jetike, si që është dhe zemra dhe truri për organizme. Është, në me të në qovë se një kushqet mirë me oksigen, mushkëria që lëshba që ushqen gjithë organizmin, atër ushqet më pak zemra, truri, dhe kryojnë probleme. Funksion zinxhir. Absolutisht që po. Po është dhe me të nga organet me funksion jetik madhor për organizmin. Sepse ushqen gjithë qënjën tonë me oksigen, I cili oksigeni është burimi jetës. Pra është një sistem zinxhir, kujdesi fillon që nga ushqimi dhe aktiviteti jonë për të patur më pas dhe organet e shëndetshme. Entela, sëmundjet më të shpeshta që prekin këtë organ jetik dhe si duhet kujdesemi ne që të jemi larg këtyre sëmundjeve sigurisht për të dietës ditore apo aktivitetit, por le të themi kështu edhe shërbimi që ofron sistemi shëndetësor shqiptar. Po. Patjetër që po, është e vërtetë që duhet një kujdes për të parandaluar këto sëmundje, të cilat në këtë periudhë, sidomos post virozave, kemi shumë këto rinitet alergjike, trakeobronkitet, bronkitet përsëritura, sidomos në këta pacientë që përdorin dhe duhanin. Pastaj për komplikacione madhore që mund të jenë bronkopneumonira, këto janë më të ralla. Gjithmonë tham janë të lidhura, kuptohet me një mirëqenje të shëndetit tonë që vjen dhe nga ushqimi dhe nga aktiviteti fizik, nga ajri I pastër. Gjithmonë duhet kemi parasysh që kur bien këto virozat, duhet të jemi sa më pak në kontakt me të smurë që janë me virusin e gripit. Me ambient, ku ka, po, sigurisht, të marim sa më shumë ushqimet që kanë vitamin C, që të rrisim edhe rezistencën, limoni, portokalli, agrumet në përgjësi. Plus ato që thamë më parë ushqimet, fruta, zarzavatet, një dietë të shëndetshme ushqimore. Për këto duhet vajtur, duhet bërë kontakti I parë me mjekët, domos me mjekun e familjes, e cili është primari që na pret fillimisht për ta trajtuar këtë grip. Paktën me ato antigripet e moment që të mos e lëm të kalojmë në këto komplikacionet e gripit. Pse nëse kemi komplikacione të gripit, atëherë do të konsultohemi me specialistin, si me një mjek alergolog, si me pneumologun, për të trajtuar komplikacionet e këtij gripi, nëse është e nevojshme. Për të ndaluar kështu për shkallëzimin e mëtejshëm të tyre që ndodh pa diskutim dhe duke qenë organ jetik e bën akoma më të vështirë kurimi dhe rikuperimi. Absolutisht që po, absolutisht që po, jam shumë dakord. Entela, ne shqiptarët ose ndoshta individët në përgjithësi kemi një mangësi kulture për sa I përket raportit me mjekun. Shkojmë tek mjeku vërtet kur jemi në hall dhe nuk janë kthyer në pjesën tonën vizitat rutinë. Pra një herë në 6 muaj, si tek
dentisti po të themi ashtu tek mjeku I zemrës etj. Cilat janë ato shenjat e para që ne duhet të na bëjnë të mendojmë që diçka me mushkërinë tonë nuk po shkon mirë? Po. Është e vërtetë. Është e vërtetë që kultura mjekësore lë pak për të dëshiruar në Shqipëri, megjithëse vitet e fundit njerëzit po fillojnë të ndërgjegjësohen në këtë drejtim. Dhe po e shohim që ka rritje, vin shpesh herë dhe për një problem të vogël, një koll, kemi ardhur sepse jemi bërë me rak, duam ta bëjmë një ekzaminim. Dhe ne po mundohemi që t'i sensibilizojmë dhe sidomos të gjithë mjekët sa herë vin pacientët ju a themi këtë që dhe për një gjë të vogël, kontakti me mjekun duhet. Së pari, direkt kontakti pa nuk shkoni dot te specialisti, te mjeku I familjes që e keni më afër ose te një mjek që ju keni krijuar një besim tuaj. Merrni një kontakt me të, sepse edhe nëse ai nuk do të jetë mjek I fushës, gjithsesi do t'ju orientoj atje ku duhet. Pa tjetër, sepse një pacient që vit pas viti ose direkt sa kalon një grip, vazhdon një koll, përsëritë çdo 2-3 muaj ose 2-3 herë në vit, ose ka një vështirësi në frymarrje, domethënë në qoftë se ai pacient dit pas dite ka pasur një aktivitet fizik, bën vrapte liçeni dhe e shikon që dit pas dite fillon një vështirësi në frymarrje, që vjen duke u shtuar, atëherë kjo është një shenjë që duhet të çojë tek specialisti. Del të bëj një kontrol, të vetë të bëj një vizitë te ky mjek, çfarë më thot? Se mund të jetë diçka dhe alergjike, mund të jetë dhe fillimi I një azme, po mund të jetë dhe diçka më tepër, mund të ketë filluar dhe një ngushtim, një I bronkeve që mund të jetë po, që mund të jetë një sëmundje obstruktive kronike që e quajmë neve. Një ngushtim I lumenit bronke I cili do një trajtim më të specializuar për të mos e lënë që ta agravohet si sëmundje. Por qëllimi është që ta parandalojmë dhe kemi mundësi ta rikthejmë sa më shumë që fëzë është moshe e rritër, ta rikthejmë prapë aty ku ka qenë në gjendje normale. Unë duhet bëj një konstatim timin, po ashtu kam përshtypjen se gjithkush nga ne që ka kontakt me mjek të caktuar, mund të thot me bindje që ne kemi mjek shumë të zot, kemi mjek shumë të mirë, specialist, dhe që e bën me dashuri dhe përkushtim punën e tyre. Por nga ana tjetër, janë tek tuk në një pajisje që nuk funksionon, janë, le themi, sistemi ndoshta që nuk është në nivelin e duhur. Mundemi ne t'i trajtojmë të gjitha smundjet nga më të lehta deri tek më të rëndat në spitalet tona? Është e vërtet që mangësi edhe ka patur prishjet aparaturave për probleme nga më të ndryshmet, janë normale, sepse përsa I përket asistencës mjekësore, unë mendoj që është shumë e mirë. Mjekët janë shumë të përkushtuar. Për këtë e them me bindje të plotë dhe janë profesionalist, sepse shpeshherë diagnozat tona kanë përkuar pothuajse 100% me diagnozat që njerëzit kanë bërë edhe jashtë shtetit ekzaminime dhe diagnozat tona janë më së të sakta. Por në momentin që një diagnozë është e saktë dhe nga ana tjetër nuk janë kushtet për le të themi shëruar një pacient, për ta kuruar atë, për ta marrë përsipër. Ky kam përshtypjen se është dhe hendeku që krijohet mes pacientit dhe shëndetësisë në përgjithësi. Po, kjo është e vërtet, sepse në momentin që ti nuk të funksionon një aparatur, vërtet që kjo krijon. Me gjitha të ne jemi munduar me të gjitha mënyrat, që dhe me thënë edhe aty ku nuk punon, ta kompensojmë me diçka tjetër. Dhe me thënë... Pra mund të themi që mund kemi një mbulim, po duhe se 90% ndoshta të rasteve të shërimit të pacientit. Me gjithse vënd për të ndërhyrë, përsa I përket aparaturave, Dalemi pak tek fëmijët, Entela, sepse fëmijët janë sigurisht të riskuar ndaj çdo sëmundje, po ashtu si edhe të rriturit. Megjithatë, si mund të sillemi ne me një fëmijë pra në aspektin mjekësor për ta çuar atë drejt mjekut dhe për të kuptuar problemet që ai mund të ketë por lidhur këtu me mushkërinë, cilat janë shenjat që paraqet një fëmijë dhe si bëhet trajtimi në këtë raste? Shumë e drejtë, pyetje me shumë vend. Por kjo fillon që nga prindi, se fëmin kuptohet, është prindi ai që do të drejtoj tek mjeko. Fëmija nuk shkon dot vetë. Në qoftë se shikohet një fëmi që në vogëli, që të ka probleme me një kollë dhe me sekret, sepse ka prindër që vinë, që I vogël thot, kur e pyet, për shumë, që I vogël thot, këtë fëmi e kam pas me probleme, gjithmonë ka qënë me kollë, me sekrecione që nuk I ndalojnë gjithë kohën, me rjedhje hundësh, me probleme të fytit, të tonsilave, Ky duhet bërë pa tjetër një ekzaminim, sepse mund tjetë dhe fillimi një azme, për shumë, ose mund tjetë një fëmija alergjik. Janë shtuar rastet, Entela, apo është një konstatim do shta I hershëm për ta bërë I fëmive me azmë në vëndin tonë, do shta si rjedhoj I kushteve të ajrit?
tarit po, është e vërtet. Ke fëmijët, në fakt, ka shumë fëmijë që janë me azëm bronkiale. Po, për këto po të trajtohen që në fillim, në moshë të vogël, për 2-3 vite ajo kalon. Kalon, po në një mjekim që japin mjekët specialist në këtë fushë, fëmija kalon dhe pastaj bën një jetë më së normale. Dëgjojmë pak që edhe i çojnë në zona në fshat kur i rriten për disa vite dhe kështu që kalon. Patjetër, edhe ajo ndikon shumë, është një faktor shumë favorizues dhe shumë i mirë për ato që mund të realizojnë, sepse jo të gjithë kanë këtë mundësi. Por rastet kur trajtimi mbetet baza, po të kapet në fazat fillestare, në fazat e hershme dhe trajtohet nga specialisti, kalon pas një lloj probleme. Dhe vlen të njëjtat këshilla dhe për fëmijët, një dietë e pasur me sigurisht fruta perime me proteina, dhe me vitamina, me një ushqim të ekuilibruar me të gjithë ingredientët ushqimor dhe vitaminos që i duhen një organizme. Dhe mbi të gjitha ngelemi tek kryesorja, raporti me ajrin e pastër dhe dieta e mirë ushqimore apo jo? Ushqimore, absolutisht që po. Të tjera këshilla, sa herë të kemi mundësi të paktën fundjavave të shfrytëzojmë për të lëvizur sa më shumë në ajër të pastër në këto në pjesën malore, në këto fshatrat, aktivitetin fizik, sa të kemi mundësi të shfrytëzojmë hapësirat e gjelbra dhe aktivitetin fizik. Megjithatë duhet të thënë fakt jo me shumë kënaqësi dhe jo me mirësinë më të madhe që shtimi i rasteve ka bërë dhe një lloj nxitje, ndoshta shpresojmë kështu të ketë qenë edhe për gjithë shikuesit tan, për t'u afruar më shumë mjekun dhe për të bërë ato kontrollet rutinë që ne thamë që duhet jenë her pas hershme apo jo. Po. Në këtë pikë ka filluar një sensibilizim, për shembull ne në dispanseri bëjmë kontrollet çdo një vit të gjithë punojësve që punojnë në sistemin shëndetësor, në sistemin arsimor, në sistemin e ushqimit, që janë direkt në kontakt me njerëzit. Bëhen të gjitha ekzaminimet e mushkrive për provat respiratore, grafite e mushkrive, për të parë si funksionon mushkria, për të mos u bërë prej e infeksioneve për të tjerët. Gjithashtu këto kanë bëhen edhe në kardiologji, kanë filluar këto ekzaminime të rutinës, siç kanë pas qenë bërë, por i kthehet tradita e kohëve më përpara. Dhe themi që në këtë lind i shtojmë akoma më shumë. Dhe njerëzit të sensibilizohen, edhe vetë të vënë tek mjekët dhe ta kërkojnë domethënë një konsultë mjekësore. Qoftë dhe papatur shqetësime. Pa patur asnjë shqetësim, thjesht për të parandaluar, sepse është shumë më lehtë të parandalosh sesa të kurosh. Genta, jam lidhur me studion kështu, po se po. Në fakt gjithmonë thuhet nga specialistët që është më mirë dhe më lehtë parandalosh sa më pas të kurosh. Shpresoj që edhe kësaj herë të ketë vlejtur i gjithë ky ndërgjësim që kemi bërë. Falenderoj. Shpresoj ne ndaj është kushtuar dhe ke lidhje e ditës së sotme mjekësisë dhe mbi gjitha një organi etik, ashtu si sa edhe Entela Mushkri. Entela, të falenderoj shumë, të uroj punë të mbarë. Faleminderit juve dhe suksese, gjithashtu edhe për mua. Kështu pra Stela, kjo ka qenë lidhja e radhës, minutazhi dedikuar shëndetit. Miq, keni kujdes, më mirë të parandaloni sesa të kurojmë, apo jo? Mirë tha edhe Stela. Pa diskutim. Ju përshëndes të gjithëve, ditë të mbarë. Gjithashtu edhe për ty, e na vjen mirë që në fakt pasherë nëpërmjet transmetimit tuaj në morning ne ndërgjegjsojmë, rikthehemi temave të rëndësishme dhe kur bëhet fjalë për shëndetin, besoj se këshillimi vjen në çdo kohë i vlefshëm dhe asnjëherë nuk është i lodhshëm informacioni. Kemi nevojë të rimarrim her pas here për të na ndërgjegjsuar edhe pse jo për të shpëtuar nga të tilla problematika, sidomos kur bëhet fjalë për veshkat, për një prej organeve më jetësore. Mirë, ka përfunduar Genta me lidhjen e saj, duke përfunduar kështu edhe 30 minutat e para të kësaj ore të dytë të transmetimit, edhe pak mban titullin kënga e cila do të vi në këtë çast, bëhet fjalë për një prej sukseseve të mëdha, duhet thënë, të dhurata dorës, Lumi Bisi dhe DJ Bland The Real One. Do të vi në këto minuta transmetimit tonë, sepse të tjera biseda plot vlerë, na presin në minutat në vazhdim.